Përshëndetje miqtë e mi dhe ju ndjekës të kanalit Recitat e Mamit. Jam kthyer në Katun tek tokat parëve të mi pas një jave, 7 ditë fiks. I shikoni këto kumllat, shime sferave. Vetëm Zoti i Madh dhe kjo tokë e bekuar i ka bo. Ja. Janë pjek mo janë shkri. Tani unë bashkë me tim shoq do shtoj një mushamat e madhe, me shumë kujdes dhe shumë vështirësi, duhet me vesh dhe çizme se o zot qa nuk ka këtu i gjarë, pra e lere mos pyet më. Nuk është të thjesht asgjë, ju kam thonë, vetëm se duhet shumë durim e dashuri, se të vjen shumë keq, mama ime shkreti mblidh të botë raki, po tani, që raki zeza, kush ashtu e pi raki, no? Edhe po bëj lëngë, sa ato lëngjët më janë speciale, sidomos i kumbullës, besoj se ja dini vlerat për organizëm, për zorët, për ato që kanë probleme. E shikoni, tani do shtrojmë plasmasin dhe do t'i mbledhim. Pastaj, pasi i mblodha, shikoni, një mosha ma shumë të madhe, bashkë me tim shoq se unë vetëm për Zotin nuk i bëj dot. Shqyr Zoti ujë kemi plot, ju kam thënë prindërit kam menduar për çdo gjë. Para 30 vjetësh kanë hapur në tokën tonë edhe burim, edhe ja ujë sa dush. So, për Zotit lame janë dritë, po për merak, hajt, po i shklaj qik, edhe i hedh direkt e kjo si kazan i madh, ju kam thënë kjo ze 22 litra, 23, nuk e di me siguri. Do t'i hedh të gjitha këto dhe do t'i mbuloj me ujë. Ujë nuk besoj se do ketë shumë nevojë, se ka që janë kumbulla shumë. Do t'i lej gzim për gjysore, se këto janë të shumë të pjekura, të shkrira fare. Vite në një qeshme pa pjekur unë e hedh fare, se ka plot shqyr Zoti. Dhe nuk e di, shumë pak sheqer do t'i hedh, sa me thonë, dhe lëngun e një limoni kot për shije, këto janë fantastike. Po direkt do ndes zjarr këtu në borë. Ky është Katuni, miqtë e mi. E vërtet është malli dhe nostalgjia, se nuk di çfarë t'ju them. Është bukur. Unë kam shumë dëshirë t'i bëj këto gjëra dhe do t'i bëj sa t'jem gjallë. E shikoni zjarrin. Kazani plot, tani do t'i mbuloj me ujë. Sa të duan. Janë 18 kg kumbulla. Ja dhe ujë, edhe do t'i lej të zinë për gjysore. Nuk ka problem, ju e kuptoni, kumbullat edhe çdo lloj fruti 90% janë ujë pothuajse. Kështu që unë do t'i mbuloj 7 litra ujë andej tani. Deri ngryhja, mund t'i hedh edhe 1 litër ujë, jo më tepër, se këto lëshën ujë vet. Por gjysore do t'i lej të zinë, në zjarr bubulak, ja. Është bo dhe ky kazani, por në Katon jena, është shumë dashuri, nuk ka problem fare. Pasi ka marrë val, fakt duhet qik kujdes edhe derdhen, po punë e madhe se në borë jena, duke përzier her pas here, ja heq dhe këtë shkumën nga i qik. Pasi merr val 30 minuta, se këto janë të pjekur, ashtë si janë bo. Ka një 10 minuta që po zijin. 18 kg kumbulla, unë i kam hedhë vetëm 1 kg sheqer. 0 dhe lëngun e 1 limoni, kot për shije. Se kjo del esencë, del shumë e trash lëngu, shumë i trash. Edhe do t'ja tregoj në vazhdim. Pasi mori val, unë e ziva për gjysmë ore në zjarr mesatar, ja kështu, jo me flak. Është bë mo, ja. Dhe për ta ftohur më shpejt, unë e ndava dhe te kjo kova. Tani duhet me një dorë, me dorashk, në një kulles, me një kovë tjetër, duhet kështu me dorë, ja, e thjesht fare. Duhet ta kalosh. Miqtë e mi, ju kam thënë 100 herë, asgjë nuk është e thjesht, po është ta që shishme kur e pi aty në verë, me 2 copa akull, me 2 gjethemente, sa vetëm Zoti e di. Është bio 100%. Nuk e di. Është shumë dashuri, po është edhe shumë lodhje. Lum kush e ka nervin me i bë këtë gjëra. Pastaj, kur të ftohet krejt, po të bëhet akull, duhet të mbushur në këto shishet e reja plastike. Dhe mund të futën në akull pjesën që do konsumuar brenda një jave 10 ditë, e fut në shishe qelqi dhe e lë në temperaturë normale në frigorifer. Dhe ko zjarri së shfikur, ne morëm dhe peshk sot se ishim para ditën në tale, sa po doli nga deti, faleminderit Zotit, fshati ju kam thënë 100 herë, ka shumë lodhje, po dhe shumë dashuri. Mundohemi gjërat t'i konsumojmë bio, sa të mundemi për vetë dhe për fëmijët.
sa po të ftohet akulli, ju kam thënë, nuk duhet absolutisht në shishe plastike të futit i nxehtë. Pastaj i sistemoj në frigorifer. Kjo është, miqtë e mi, tash avash avash do vazhdoj me këtë kullejse. Në shumë e rëndësishme kullejsa, se ngelin lëkurat dhe farat. Shikoni, 18 kg kumull unë i kam hedhë 6 litër ujë, as një pikë më tepër. Edhe është zirë për gjysmë ore. Është bërë, lere më. Gjithë të mirat ju uroj. Të më falni 100 herë për kushtet, se unë ju kam thënë jam në Katon, jam tek shtëpia e prindërve të mi. Dua t'i bëj sa më natyrale, sa më bio. Çdo gjë është e vërtetë. Ja dhe lëngu i kumullës 100% bio. Kura ju bë akulli ftohtë, unë e vendosa nëpër shishe dhe tani direkt te akulli. Pjesën që do konsumoj e kam vënë në qelçi dhe në frigorifer normal. Ka dalë sa dush.